Qyteti i Shkupit do të subvencionojë qytetarët për blerjen e biçikletave dhe trotinetave elektrike. Qyteti ka publikuar sot thirrjen për ndarje të subvencioneve për vitin 2021, ndërsa aplikimi do të zhvillohet online. Siç njoftojnë nga Qyteti i Shkupit, të drejtë pjesëmarrje në këtë shpallje do të kenë banorët e komunave Aerodrom Butel, Gazibab, Gjorgje Petrov, Karposh, Kiselavod, Saraj, Qendër, Çajir dhe Shutorizar për të subvencioneve për bicikleta dhe trotinet elektrik, do të jenë qytetarët të cilët të parët do të arrinë të aplikojnë. Qytetarët do të mund të dërzojnë logari fiskale për biciklet të blerë ose trotinet elektrik nga filimi vitit, mësakt nga 1 janari vitit 2021. Mjetet që do t'i subvencionoj qyteti i shkupit janë në vlerë prej 50% nga vlera e bicikletës, por jo më shumë se 3.000 denar për person dhe 30% nga vlera e trotinetit elektrik, por jo më shumë se 7.000 denar për person me tatim personal të të ardhurave të përfshirë. Thirja do të jetë e hapur dhere në hargjimin e mjetëve ndërsa do të zbatohet si pas parimit kush vjen i pare, shërbejt i pare. Për këtë projekt, në bugjetin e qytetit të shkupit për vitin 2021 janë para par 10 milion denar, për të cilave 8.5 milion denar për bicikleta, ndërsa 1.5 milion denar për trotinet elektrik. Si pas mjetëve financiare në bugjet dhe shumës së caktuar për individ, qyteti i shkupit pritet të ndaj subvencione për rrët 2800 bicikleta dhe rrët 215 trotinet elektrik. Në thyrjen për ndarje të subvencioneve për blerje të bicikletës dhe trotineteve elektrik, qytetarët do të mund të paracita në mënyr elektronike në web faqen e qytetit të Shkupit dhe Shkup Lab ose direkt në linjët për subvencione të bicikletave ose trotineteve elektrik.